Përshëndetje miq, receta e ditës së sotme, si të bëjmë palltigjanë zgar, të shijshëm dhe të shëndetshëm. Na duhen 2 palltigjanë, 1 thelpi hudër, majdanoz, uthull, vaj ulliri dhe pak krip. Si fillim, palltigjanët do t'i presim në këtë formë. Pasi kemi ndezur zgarën elektrike, kemi hedhur pak krip sipër në mënyrë që palltigjanët të mos na ngjisin. Do t'i radhisim një nga një. Ndërkohë fillojmë të grim majdanozin. Mundohemi ta grim sa më imët. Të njëjtën gjë do të bëjmë edhe me hudrën. Do mundohemi ta grim sa më imët. Pasi i lam për pak kohë, palltigjanët do t'i kthejmë nga ana tjetër. Mundohemi t'i pjekim nga të dy anët njësoj. Pasi palltigjanët i poqëm, do të fillojmë t'i kriposim, t'i hedhim majdanozin, gjithashtu edhe hudrat. Do t'i shtojmë pak krip sërish dhe më pas vajin e ullirit. Dhe së fundmi, do t'i hedhim uthull. Ky pra është dhe rezultati. Nëse receta ju pëlqeu, ju ftojmë të na bëni like ose subscribe në kanalin ton. Faleminderit që na ndiqni.